Çdo minutë që shtyhet është e tepërt sepse është bërë shumë gjithçka në këtë vend. Që prej se ka ardhur kjo qeveri, çdo gjë ka dështu dhe çdo gjë është duke shku mrapa. Prandaj çdo vonesë e ligjit për pagën minimale është e pa kuptim dhe e pa arsyeshme. Absolutisht çdo vendim që merret pa përfshirjen e kategorive të dalura nga lufta është e pa drejt dhe pa pranushme. Kur jemi të paga minimale, unë mendoj që prap këtu qeveria është neglijente dhe nuk ka filluar që ta procedojnë në kuvent, nuk e di pse që është domosdoshme paga minimale dhe ne kemi thënë si subjekt politik që paga minimale së paktu duhet të caktohet 400 euro. Në asë një mënyrë kjo kategori që ka dhënë gjithë shka nga betja dhe e ka ndërtuar shtetin e Kosovës që të linën a. Kuvendi ka kalu në pare pagën minimale, mirë po të një të kone se kujtohet ka pas një takordim që të vazhdohet pak dialogu me qëllim që ndërmjet qeverisë dhe grupët interesit, me qëllim që të ketë një dakordësi sa i përket përmbajtjes. Ne presim së shpejti që kjo të konkludohet dhe i njëti të procedohet në lëzim të dytë edhe mbrana këtij viti. Ne e kemi një rregullim të vitit 2016, në dhjetor të vitit 2016, kur veteranët e luftës, ose paga minimale, e tyre është hjek. Vërtet është hjek nga paga minimale. Tash, ideja këti dialogu ka qenë që të diskutohet, të sqarohet kjo, dhe potencialisht të arrijet një dakordësi për këtë çështje. Dhe ne kemi prit këto rezultate. Tash, ne presim, me qëtë këtë vit, gjithësësi ligji për paga minimale, do të përfundoj.